Një kërkes prej 54 faqe shë dorzuan një dit më parë në gjykatin kushtetuese. Levizja vetëvendosje për mesaj për pretendon se presidenti ka shkelur kushtetutin e Kosovës kër e dekretoj Avdolah Hotin si kandidat për kryeminister. Por, përfaqësuasit e Levizjes vetëvendosje këtu shprehen dyshimin se kërkesa e tyre mund të mos trajtohet pasi që e premtja zyrtarisht është ditë pushimi. Uh, jo rasështë në këtë kohë, në kur po për përfundon java e punës, kur dihet që nesër është fest zyrtare dhe pastaj pason edhe vikendi. Presidenti është kujdesur bashkë me bashkëpuntorët e ti, të cilët përja kërkojmë këtë dekret, që qoftë gjukatën kushtetuse, qoftë administratën tazej të, të pushuar. E doli të jetë më ndryshe, gjykata kushtetuese reagoj me njëherë duke vendosur afate fate palve për të dhënë komente urgjente saj përket kërkesës për mas të përkashme. Me qëllim të shqyrtimit urgjen dhe gjithë për fshirës të kërkesës me numër të rastit, kë o 7.12.2020, gjukat dje ka tërguar shkresat njëftuese, për mes cilave ka kërkuar nga të gjitha palet e interesit në këtë rast, që komentat për kitazim e kërkesën për të aktim të masës o përkoshme të idorzojnë në emailin zyrtar të gjukatës kushtetues sot më një maj 2020 në orën 12.10.2020. Komentet për kitazim me meritat e kërkesës ti dorëzojnë në gjykat dheri më 8 maj 2020 në orën 16. Disa nga palet e interesuara janë përgjigjur deri në orën 12. gjukatës kushtetuese sa i përket kërkesës për masë të përkoshme, dërsa brenda ditës, kjo gjukatë vendosi që ta pezulloj dekretin e presidentit. Gjykata në mbështetje të nenit 116.2 të kushtetutës, të nenit 27 të ligjit për gjykatën kushtetuese dhe të regullit 57 të regulorës së punës, më një maj 2020 me shumic votash vendosi të miratoj masën e përkoshme në kozgjatje deri më 29 maj 2020 nga data e nëzirës së këti vendimi dhe 2 të pezulloj me njëherë zbatimin e dekretit të presidentit të Republikës së Kosovës numër 24 fraksion 2020 të datës 30 prill 2020 në kozgjatje të përcaktuar në pikën e parë të këtij dispoziti. Gjukata kushtetuese muajnë e kaluar vendosi edhe sa i përket kërkesis e presidentit për masat e marra nga qeveria për mbrojtje nga virusi korona. Instanca e fundit e drejtsis gjeti se vendimi i qeveris ishte antikushtetues.